امرها كونتانت تكات بران اياكثن بران هارد بور نسا نوكا مويت ملا بورتشن بورشليا برشكاك تكا مارتس كشتو شكتو دوتن باسكو يدس انو كدي سا كامن سي ميدالو Pyetja radhësot a lejohet që blerja e një prone apo diçka tjetër si veturë të ngjashme mirë po që është hipotekë në bankë. Pronat të cilat janë lanë hipotekë mallrat, ai mund të jetë pronë patundshme, mund të jetë makinë, mund të jetë ku diun. Pasionia, e cila është lanë hipotekë në bankë. Nëse robi, pronari, bërshlia, pronari që ati mallit, që është bërshlia të njëtën kohë, nuk mundet me la borqin, dhe ti si individ, ose si kompani, që ati hipotek që ta kalan, i ashet. Këtu mas parë meselja është, se këtu meselja në rranë, lishmëria hipotekës, a ke drejtë, s'ke drejtë, po ke drejtë. Në ndë, lishmëria shqitës është malli huj, në shtetet e islame dhe më shko marrë leje për i gjikacit. Shtetet e islame dhe më shko marrë leje për i gjikacit, me taliju gjikacit, që ti këtë pronë që është hipotekë, me shqitë. Me qitë në ankande, me shqitë sa të banë. Sa të banë. Të si të bërë zëllumë, vetë sa të banë. Sa të banë, të banë. Të nuk e dinë sa i banë, pa së nështë të gjinë me shqitë, me blje sa dushte. Sa të banë. Pas taj, e mërë hakon tantë. Qka të pranë, e jakë thënë pranarit. Se jënë tina. Tamam? Qëto mesele, dire qëto jënë të lejuara. Ama, në kushte, kur, së në lanë borqin, i cili është i legjë shumë, ndaj teje, si individ, apo ndaj një kompanije. Nëse është i lejuar, që kjo, me shqitë, Ti si përnar që e këdhan malin, apo si kompani, me lene gjykatësit, nëse është e lejuar me shqit pronën e bërshlijut, që është hipotek, atërëm lejot edhe mu me blej. Në në kantë, kështë e ka kësmet e merë. Dere shtu, besej që është qaru, shkojmë tu tje pak, që veprojë të kënejnë shumisën në raste. Por nëse, nuk ka mujt me la borqin, borçlia, përshkak të komatës. E që këtë rrasë, është diçka haram, e pa drejt, sepse është zëllëm, sepse është me marë njërit pare pa njërës, këtë rrasë nuk lejohet me shqit, shëretikisht, dhe rëndëm nuk lejohet, asë me blejt tjetëri. Por, për me qenë se në vendet tona, Kjo punë është si me komatë, si pa komatë, zvetë shtetë, sepse e kanë legjitime, po komatë është legjitime, dhe rëndëmët i lejohet bankës, apo kompanisë, me shqitë hipotekën e marur, anipse shkaki është komata, nuk është borqë, borqë kry, por komata si komatë, nuk për mundet me la. Kje shetë, kje jabëvejt e halalëshet, përsa ne nuk e blejna. Kështë që këto, do të në pasë kujdes, e nuk e di, sa ka mënësi me i dalu. Nuk e di, sa ka mënësi me i dalu. Këto të në pasë kujdes. Pra, pika shkurtra, e dy fjallë, nëse hipoteka shqitet, se e rezultat, pa mënësi, si lamër, si borqët, si borqë, atëherë, Aje shqit hipotekës legjitime, është legjitime, rëndëmët edhe blerja nga une, si klient, apo si qytetari rëndëmët, është legjitime. Nëse hipoteka, të cilën përshet kompania,
është rezultat I pamundësisë lare së komatës, interesit, atëherë a I s'ka të drejtë me shqit, moralisht, fetarisht, por ka drejtë ligjërisht, si pas ligjeve në fuqi, por onë moralisht nuk jam leja tina malin, I cili I është zërpu njëriut për shkak të komatës, e që komatët e një shëriat është haram.